Stoku i kredisë për periudhën janar-maj ka vijuar të përkeqësohet edhe gjatë këtij viti. Kështu edhe pse në bazë të raporteve të shpeshta që publikon shoqata e bankave, bankat tregtare nuk kanë probleme likuiditeti dhe dalin me fitime të shumta në një kohë që niveli i kredive të këqija ka kaluar kufirin 20%. Normat e interesit të kredive mbeten të larta dhe të papërballueshme nga biznesi. Gjatë kohëve të fundit si pasojë e kësaj, vetë sipërmarrësit privat kanë frenuar kërkesën për të marrë një kredi. Ka duke mos pasur asnjëherë një pritshmëri të saktë dhe një analizë financiare të saktë për kredi dhe për nismat dhe kredi të dhëna, atëherë edhe bankat kanë filluar të lëvizin me të kurjen e portofolit të kreditimit. Por, ne bëjmë re që edhe nga ana tjetër kemi një krizë mosbesimi të biznesit dhe nuk është se kemi një kërkesë të madhe të biznesit ku paraqiten në banka për të qenë pjesëtar apo për të qenë aktor në nismat të reja dhe në kredimarrje. Në fund të majit, portofoli i kredive arriti 553 miliard lek, një rritje vetëm 1% krahasuar me fundin e vitit 2011, ndërkohë që po të krahasohet me një vit më parë, dhënia e kredive pothuajse është përgjysmuar. Sipas ekspertëve financiar, situata në të cilën ndodhet biznesi ka dhënë efekte negative në ekonomi, duke bërë që të bien shitjet dhe prodhimi, dhe si pasojë e kësaj të ketë edhe të kurje të rritjes ekonomike. Nga ana tjetër, Banka e Shqipërisë ka ndërhyrë në treg me uljen e normës interesit për lekun, por kjo nuk ka dhënë rezultatin e pritur, për uljen e kostove të kredive.